Partia Socialiste debaton për 5 orë sjelljen e freskët në protestat e studentëve dhe situatën në rrethe para zgjedhjeve vendore. Shpëtojnë ministrat, nuk deklarojnë ndryshime. Në 2019-ën kredit do të jenë më të shtrenjta, guvernatori Genceko deklaron se do të rritet norma interesit në lek, monitorim situatës e orës. 70% e çmimit të karburanteve shkon për buxhetin e shtetit, ndryshe nga Shqipëria në Kosovë ka vetëm 2 taksa, duke e bërë çmimin shumë të lehtë. Ora News dhe Fondacioni Ora e Mendimit surprizojnë fëmijët në spital, babagjyshi i vitit të ri shpëndan dhurata në pavione. Shkon në mbi 300 numri jetëve të humbura nga tsunami në Indonezi, autoritetet japin alarmin, një tjetër vale madhe do të godasë të mërkurën. Të ndërruar televizionistë, me urimin gëzuar Krishtlindje, nisim këtë edicion syndor të lajmeve në Ora News. Megjithse prag feste, Partia Socialiste ka qenë sot e mobilizuar në një mbledhje pesorshe ku kryeministri ka bërë të qartë se nuk do të ketë ndryshime. Megjithse e la të hapur këtë mundësi për në mbledhjen e asamblesë të premte në 28 dhjetorit. Protesta e studentëve ishte një shuplak për qeverinë dhe socialistët që u nënshtruan një raportimi për gabimet e kryera. Në datën 30 mars 2019, socialistët do të mbledhin kongresin për ta çuar partinë në zgjedhje. Në njën nga mbledhjet më të gjata të kryesisë së Partisë Socialiste, 12 deleguarit e qarqeve raportuan për 5 orë organizimin e partisë në zonat që mbulojnë objektivat e arritur dhe ato që kanë ngecur. Një vëmendje veçanti është kushtuar edhe protestës së studentëve për të cilën është analizuar çdo gabim i bërë në menaxhimin që strukturat e Partisë Socialiste, së bashku me forumin rinor eurosocialist, duhet të kishin për të qenë të informuar. Të gjithë këtë analizë, kryeministri e quajti reflektim që qëndron në ADN-n e kësaj partie. Nuk jemi të pagabushëm, për kundrazi, dhe se mbi të gjitha në vakumin e lënë nga opozita, për shlogun e math të mungesës një opozite të besushme, është një sfidë më vete që të vetë korrigjohemi në vijim. Por ndryshim në qeveri nuk ka ende, të paktën deri të premten. Ju dini që më nuk e them asnjëherë fjalën e fundit të parën, dhe nga ana tjetër u ndi gjithmonë rradhën e lëvizjeve, pasi gjithmonë mendohem gjatë përpara se sa të bëj çdo lëvizje. Po e lexojmë me shumë respekt mesazhin e protestës. Do mbledhim asamblenë kombëtare dhe do flasim prapë. Rezultati reflektimit ishte dhe vendosja e mbajtjes së kongresit paraelektoral të partisë në datën 30 mars 2019, që do të përcaktoj modalitetet për të caktuar disa struktura të partisë në zgjedhje. Ky kongres do të jetë edhe një përgatitje që Partia Socialiste do të bëjë për zgjedhjet lokale të 30 qershorit. Kryeministri Edi Rama reagoi përmes një mesazhi në Twitter pas akuzave të opozitës, duke thënë se Partia Socialiste po reflekton seriozisht për kërkesat e studentëve. Në komentin e tij Rama i cilëson me ironi si kadrin kundërshtarët e tij. I shoh kadrin të agjituar, shumë mirë që u iku dhjetori pa revolucion, por kërkesat e studentëve me sa duket po adresohen dhe Partia Socialiste po reflekton seriozisht për të nxjerrë mësimet e duhura nga shuplaka e tyre për qeverinë, shkruan Rama, duke i paralajmëruar se do të kalojnë edhe stint të tjera si kjo. Banka e Shqipërisë do të rishikojë normën e interesit në fillim të vitit të ardhshëm. Në konferencën e radhës, guvernatori i Bankës së Shqipërisë deklaroi se aktualisht norma është 1% dhe është vlerësuar si e përshtatshme, ndërkohë që rritja pritet të ndikojë në shtrenjtimin e kredisë. Zhvlerësimi i euros duket se do të ketë edhe vëmendjen e Bankës së Shqipërisë gjatë vitit të ardhshëm 2019. Banka e Shqipërisë ka mbledhur këshillin mbikëqyrës pas një ngërçi disa mujor. Në deklaratën për mediat, guvernatori Genceko bëri me dije ndryshimin e strategjisë për sa i përket instrumentave financiar, duke bërë të ditur rritjen e normës së interesit. Vendimi sipas tij do të merret në fillim të vitit të ardhshëm. Në përputhje me parashikimet e skenarit bazë, si edhe në bazë të informacionit të disponuar, Këshilli mbikëqyrës vlerësoi se rritja e normës bazë interesit nuk do të fillojë para 3 mujorit të dytë të vitit 2019. Një veprim i tillë do të ketë ndikim tek personat që kanë marrë kredi në lek dhe që nuk kanë interesa fikse,
por dhe tek ata që do të duan të marrin kredi. Përsa I përket vlerësimit të euros, guvernatori bëri me dije se është si rezultat I faktorëve sezonal. Neve kemi bler mbi 400 milion euro në total, jo vetëm për kurs, por dhe për rezervë, por pjesa më e madhe ka qenë për kurs, por jemi në një situatë aktuale që ka shumë hyrje valute nga investimet, nga remitancat, nga shumë drejtime, por analiza vazhdon sepse analiza është kohore. Ne do të ndërhyjmë, atëherë ku ne do të shikojmë që prekë këto parametra që më thash. Sipas Bankës së Shqipërisë, nga monitorimet e rritja ekonomike e vendit pritet të jetë më e ngadalë gjatë gjysmës së dytë të këtij viti. Shqipëria është një ndër vendet me çmimin e naftës më të shtrenjtë në rajon. Arsyet kryesore janë taksat që paguhen për 1 litër naftë, të cilat arrin vlerën e 115 deri 120 lekëve. Në vendet e rajonit taksat e përfshira në çmimin e 1 litri naftë janë më të pakta. Në Kosovë dhe Maqedoni konsumatori paguan vetëm 2 taksa, TVSH-n dhe akcizën, ndërsa në Shqipëri 7 të tilla. Edhe pse javët e fundit çmimi I naftës në Shqipëri ka pësuar një ulje me rreth 5 lekë, Përsëri ky konsiderohet niveli më I shtrenjtë në rajon. Aktualisht në tregun e shitjes me paketë 1 litër naftë kushton 178 deri në 179 lekë, ndërsa ulja erdhi pas rënies drastike të çmimit në tregjet botërore. Por pse shqiptarët paguajnë më shtrenjtë? Kjo pasi në 1 litër naftë në vendin tonë janë përfshirë 115 deri në 120 lekë taksa. Në to janë të përfshira 7 zëra, akciza 37 lekë, taksa e qarkullimit 27 lekë, 3 lek taks karboni dhe 7 deri në 10 lek taks ri licencimi. Ndërkohë barra fiskale në 1 litër naftë në rajon është disa herë më e ulët se në Shqipëri. Në Kosovë 1 litër naftë kushton vetëm 1 euro, ndërsa në këtë çmim paguhen vetëm 2 taksa, akciza dhe TVSH-ja. Ndërsa ditët e fundit në shumë pika të tregtimit të karburanteve në Kosovë, 1 litër naftë kushton më pak se 1 euro. Edhe Maqedonia ka vetëm 2 taksa që I paguan me naftën. Akcizën dhe TVSH-n, të cilat zënë një peshë shumë herë më të ullët se në vendin tonë. Në Maqedoni, taksa direkte janë rreth 28 lek për liter dhe në Shqipëri 97 lek për liter, pra dy fish. Shqetësimin për çmimin e lartë të naftës në vendin tonë kanë ngritur edhe bizneset vendase, të cilat kanë kërkuar me këmbëngulje ngritjen e një institucioni për monitorimin e këtij tregu. Majoranca dhe opozita pritet të ndajnë vendet në komisionet zonale të administrimit të zgjedhjeve dhe komisionet e qendrave të votimit. Komisioni qendror I zgjedhjeve do të caktojë këtë javë dhe masën e shpërblimit për çdo nëpunës, I cili do të administrojë zgjedhjet vendore të 30 qershorit 2019. Ndarja e antarëve të komisioneve zonale dhe të qendrave të votimit do të jetë sfida e radhës mes majorancës dhe opozitës. KQZ ka përgatitur strukturën e pagave të antarëve pas miratimit të së cilës u takon 4 partive të bëjnë propozimet përkatëse. Të drejtën do ta kenë PS dhe PD, partitë e dyta në të dy kampet politike, por me kusht që të kenë grup parlamentar. Prej së majtës vetëm PS plotëson këtë kusht, ndërsa tek e djathta janë PD, LSI dhe PR. Burimet kanë bërë të ditur se shpërblimi për angazhimin e administrimin e votimeve të 30 qershorit do të jetë I njëjtë si një vit më parë. Kryetarët dhe zvendës kryetarët do të shpërblehen me 65.000 lekë, por antarët dhe sekretarin e KZZ-ve paga shkon në 60.000 lekë. Kryetarët e KQV-ve do të shpërblehen në vlerën 4.000 lekë, ndërsa sekretarët e KQV-ve me 3.500 lekë. Antarët e grupit të numërimit të votave propozohet të marrin nga 6.000 lekë. Megjithatë, vendimi konkret do të merret ditën e mërkurë kur parashikohet mbledhja e KQZ-s. Sa I përket numërimit të votave, parashikohet vetëm përdorimi kamerave regjistruese dhe të monitorve për shfaqjen e fletëve të votimit në vendin e numërimit të votave. Në këtë mënyrë, subjektet do të kenë mundësi të ndjekin procesin, por edhe të kenë provë nëse duan të ankimojnë. Për të administruar procesin, KQZ do të punësoj edhe 337 persona me kontratë të përkohshme nga 3 deri në 5 muaj. Magazinier, specialist juridik e shërbimesh, teknik salle, përkthyes dhe operator janë nevojat që do të përzgjidhen me konkurim nga KQZ. Paga e tyre do të jetë nga 70.000 lekë për specialistët e lartë, 40.000 lekë për specialistët e tjerë, si dhe 30.000 lekë për punonjësit e shërbimit. Partia Demokratike akuzoi Ministrin e Financave Arben Ahmetaj si të përfshirë në atë që e cilëson skandali I projektit rezidencial prej 60 milion eurosh pranë unazës së madhe. Deputetja Jorida Tabaku dhe zëdhënësja Ina Zhupa thanë se Ministria ka privatizuar në llogari të biznesmenit Edmond Beku ish serat pranë unazës.
Partia Demokratike akuzon se në atë që e cilson skandali i projektit rezidencial 60 milion euro pranë unazës së madhe, është i përfshirë jo vetëm kryebashkiaku Erjon Veliaj, por edhe Ministri i Financave Arben Ahmetaj. Deputetja Jorida Tabaku tha se Ministri Ahmetaj ka firmosur privatizimin e një pjesë trualli ku do të ndërtoj Edmond Bego. Arben Ahmetaj mashtroi qytetarët kur tha se Ministria e drejtuar prej ti nuk ka pasur asnjë lidhje me privatizimin e kësaj prone nga Edmond Bego. Gjatë këtij procesit privatizimit, ku i dënuari me 21 vjet për burg, do të ndërtoj projektin rezidencial për 60 milion euro vetëm si rezultat i marrjes në pronësi të këtij trualli. Zëdhënësja Ina Zhupa tha se përveç përmbylljes në një kohë rekord të privatizimit dhe shitjes së ish serave pranë unazës së madhe, Ministria e Arben Ahmetajt ka patur marrëdhënie direkte financiare me Edmond Begon për këtë pronë. Edmond Bego është personi që ka paguar rreth 1.5 milion euro në llogari të Ministrisë së Financave. Pagesat janë bërë nga kompania Inerte Express në pronësi 100% të Edmond Begos. Me njëherë reagoi Ministria e Financave duke hedhur poshtë akuzat si të pavërteta. Me firmën e sekretarit përgjithshëm Zotit Myqëren Fataj, i jep miratimin për fillimin e procedurës së privatizimit të objektit Sera dhe Magazin në lagjin e Re Tiranë, Ministrit të Ekonomisë së asaj kohe, Zotit Genci Ruli. Ky është dokument i firmosur nga sekretari i Këshillit Ministrave. Një pjesë e mirë e rrugëve në Tiranë janë lënë në mëshirë të fatit, emisioni BUM ka realizuar një vëzhgim në disa prej tyre, ku asfalti i ka lënë vendin gropave. Banorët shprehen se taksat i paguajnë të gjitha, por se shërbimi nuk u jepet. Ndërsa në vëmendit të bashkisë duket se më shumë është festivali i dritave se investimet. Infrastruktura e rrugëve të brendshme në kryeqytet mbetet problematike. BUM sjell në fokus tre segmente të tjera, të cilat paraqesin vështirësi si për drejtuesit e automjeteve, ashtu edhe për këmbësorët. Segmentin nga Don Bosco në drejtim të spitalit ushtarak, shfaqet i amortizuar. Gropat po tortuaret të gjitha, këtu çikmi po të kalosh kthes, kalon në fare. Kjo është shumë vështirë, sidomos mjetet të kanë shumë të vështirë. Shizi si është, prej bre tash. Mos pyet, edhe ne me vështirësi të mëdha kemi. Ndërkohë situata në rrugën Marubi mbetet po ashtu problematike. Qytetarët shprehen se institucionet vendore i kanë lënë në harres. Shumë kjo prishë, si e prishë vetë, ta vëshë rregull, dhe si përfundimisht e prishës të quarë dhe ato linjët telefonike, linjët elektrike, që njëra, edhe përfundimisht nuk e dalë, e me si e stipë të kaluarë. Dhe së taksat në e marë, të atimet në e marë, se ako shkojët për ne. Ne më me dhe si bëshë i shkojë 20 centimuj, e e për një të majtë, po për fëmi shkollë. Po kaq problematike, parashitet situata në rrugët më pranë qendrës, si që është ajo Adem Jashari, në afërsi të liqenit artificial. Shumë në shqetësoni, kemi thëmë, kemi bajtë dhe në bashki, këto apsirat janë shumë të qia. Êshtë problem, po është kësaj e kanalizime. Në kontrast me atmosferën e festave, duket se më shumë vëmëndje i është kushtuar festivalit të dritave, se sa vështirësive të përdiqme që hasin banorët, sa i takon problemet e infrastrukturës rrugore, edhe pse paguajnë çdo detyrim. Në vigjilje të Krishtlindjes, arqipeshkëvi i Tiranës dhe Durrësit, ai i Shkodrës si dhe kryepeshkopi Anastas, kanë përcjell urimet për të gjithë besimtarët shqiptarë. Kryepeshkopi i Kishës Ortodokse Autoqefale Anastas Janullatos ka uruar të gjithë besimtarët në vigjilje të festës së Krishtlindjeve. Në mesazhin e tij, ai thotë se kjo festë ofron sigurinë e prezencës së Perëndisë për të i pasigurisë që është përhapur kudo. E kremtja e Krishtlindjes vjen për të na ofruar antidotin e efektshëm ndaj virusit të pasigurisë. Të rinkjaleroje në mendjen dhe në tërgjegjen tonë. Një të vërtete ke shpesh harohet, se Perëndia është me ne. Arqipeshkëvi i Tiranës dhe Durrësit, Zot George Frendo, apeloi që shoqëria të ndalë korrupsionin dhe të ecë në rrugën drejt gëzimit të vërtet. Nga grashdi, Jezusi na urdhëron të respektojmë dinitetin dhe të drejtat e çdo njeriu. E prandaj, njeriu s'do të ketë nevojë të afroj një deputet që ti ofrohet puna, nevojë për të paguaj një kirurg në një spital publik që të bëjë një operacion. S'do të ketë nevojë të korruptoj një gjyqtar
që të marë vendimin e drejt në gjikat. Dërsa arqipesh vi Shkodrës, Angelo Masafra, bëri thirrje për më shumë humanizëm. Humanizimi i vërtet nuk është i mundur kur përjashtohet hyu nga jeta personale. Të dashur, sot për Shqiprin nevojitet një humanizmi ri, dhe shortet e Shqipërisë janë në duart e të gjithëve. Krishtlindja do të mirëpritet me mesha dhe koncerte për të gjithë besimtarët shqiptar. Lidhemi tani drejt për drejt me katedralen e Shëmpalit në kryeqytet, ku ndodhet gazetaria e Ora News, Nertila Dosti. Nertila, përshëndetje. Beti të përshëndes, në fakt, kombanat që lajmërojnë lindjen e Krishtit, kanë rënë edhe në katedralen e Shëmpalit këtu në kryeqytet. Kjo katedrale do t'i hap dyert për të gjithë besimtarët katolik rreth orës 9 për të kremtuar festën e Krishtlindjes. Në mesna do të mbahet edhe mesha e parë, do të pasohet nga dy të tilla përgjatë ditës së nesërme, mesha e orës 11 dhe mesha e mbrëmjes në orën 17. Po ashtu, kësaj feste i ka paraprirë edhe një koncert festiv i organizuar nga Bashkia e Tiranës që po mbahet në këtë moment në sheshin Skënderbej, ku orkestra frimore po luan dhe interpreton këngë të ndryshme të kësaj feste. Mirë, Nertila, unë falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë, të shpresojmë që shiu që po bie nuk do t'i frenoj besimtarët për të ndjekur meshën tradicionale. Eci Motej, familjet shqiptare do të kenë mundësi të blejnë produkte me ulje në këtë prag festa. Shtrijeti i supermarketeve Xhangolli ofron cilësi të lartë, si dhe shumë lëshmëri produktesh. Në këtë prag festash për familjet shqiptare, rrjeti i supermarketeve Xhangolli surprizon klientët me bum ofertash dhe ulje të mëdha çmimesh. Produktet importuara nga Italia ekskluzivisht për supermarketet Xhangolli janë një tjetër mundësi që familjet të kenë tryezë cilësinë më të mirë të ushqimeve. Një ndër ingredientët më të rëndësishëm për baklavan që janë arrat në supermarketet Xhangolli i gjeni me 990 lekë dhe pse janë të një cilësie të parë. Fruta dhe perimet teje të freskëta për të shtuar menu së festave. I ftojmë të gjithë konsumatorët të vinë pranë rrjetit të supermarketeve Xhangolli. Tek ne do gjeni cilësinë dhe originalitetin e produkteve italiane dhe oferta pafund. Rrjeti i supermarketeve Xhangolli numëron 11 dyqane në kryeqytet që ofrojnë shërbime të përkryera, madje edhe shërbim 24 orë. Eksperienca e blerjes bëhet edhe më e veçantë përmes hapësirave të bollshme dhe shumëllojshmërisë së produkteve. Në rrjetin e supermarketeve Xhangolli do të gjeni mbi 1200 artikuj, mes tyre edhe plot ulje.